Qendra për punë sociale ka nisur verifikimin e familjeve aplikuese për skemën e ndihmës sociale. Kjo skemë që e qasshme përmes platformës e Kosova dhe aplikimet nisën qysh në muajin maj të këtij viti. Zyrtari në QPS në Feriza i Misin Osmani ka treguar se është keq kuptuar e drejta aplikimit, prandaj verifikimi është i domosdoshëm. Praktikë i ri skemës së ndihmës sociale ka fillu së pitetuari prej praktikisht një shaktu dëvënisa, edhe pse ka qenë prej morsit në mund këti viti, po ka tani ka fillu në maj, po shka këtë do të loshe teknikës edhe kanë qenë departament atje, po na tani me pranim një listave të nga ministria në mund për aplikantë që kanë aplikuar për mes e Kosovës, na ta shimi të bënë të herën dhe mund ekipa prej qenës për punë sociale, dolin edhe bënë verifikimin e familjen se dhe të kanë aplikuar të. Ndërsa, kush mund janë përfitus? Përfitus mund janë të gjitha ta se dhe nuk kanë të hyra, bëllon, për antorë, asë një antorë i familjes nuk është i punësu, apo nuk kanë të hyra më shumë se 100 euro për antorë të familjes. Bëllon, boza më hyrë, tre mujtë e fundit. Shumica familje, bëllon, shumica këtë njëre familjeve, dhe thamë dhe njëherë që e kanë kesh kuptu, bëllon, njëren për çka është. Kam mendu që shumica aty në kanë nuk që janë është për grate pa puna, që do të përfitojnë në vlerë 100 euro. Që nuk është e vërtet kja. Kjo është ekskluzivisht ndihmë sociale. Për familje që nuk kanë të hyra. Ata që kanë nevojë, mirë presin, po një pjesë e tyne edhe për refuzojnë për shkak keq informimi që e kanë. Kjo skemë thëndryshe është ndihmë sociale, projekti gjiri i cili ende nuk është fuqizuar, pritet të precizoj sakt kriteret e përfitimit të kësaj ndihme. Është bërë një keq kuptim, apo një keq informim, sëri si të them, po kjo është ndihmë sociale. Po vetëm që është për mes një ligje të ri, që të harë nuk është fuqizuar, po për pilotimi është për me gjithë defektet në ndigjën e rritë që atë votë për me votë për mërësimet ma theksone. Më në ndigjën e skimës në ndimës socialit që është që pritët më fuqizu me gjithë në gabimin e teknika dhe për mërësimin e tynë dhe pritët më fuqizu në onë. Kur fuqizuat nuk kemi në shumota, kanë apliku edhe të familje cilën e kanë qenë shfryzu se ndimës socialit. Po nuk është nevojshme aplikimi i shfrytëzuar ndihmës sociale aktuale që është. Nuk është nevojshme. Domthonë kanë aplikuar. Shumica janë familje të reja që kanë aplikuar. Sipas të dhënave jo zyrtare, pra afërsisht rreth 3000 familje kanë aplikuar për këtë skemë.